çmimet e produkteve ushqimore çdo ditë më shumë po rriten. Ndërsa një gjë e tillë po vërehet edhe në tregun e tetovës, shitësit thonë se nuk kanë zgjidhje tjetër pasi gjithçka është rrintuar. Ndërsa edhe vetë kultivuesit thonë se çmimet e plerave artificiale janë shrrintuar shumë dhe më nuk ka llogari për asgjë. Çmimet janë tepër të larta. A ka blerës, a ka njerëz që vin blerës? Blerës ka dobët. Blerës që janë dobët, do me thonë ne mvarna ma shumë pitë gurbeqarve. Kësha me mbet për këto këtu që ka jonë, jonë shumë pak. Se një mblujmë argjumët tonë. Rritje e çmimeve për çdo ditë vazhdojnë e. Vazhdojnë në rritje e çmime tjetë. Te ju ngellet fitimi i njëjtë nërsa? E fitimi pak o ma i ullët, se çmimet hipin a nes për momentin së një ndryshojnë. Gubi, zagubi mnogu so gjubre të veshtërçko, tu e lani beshe 720 dinara, godinava gjubre të veshtërçko e 3200 dinara. So to mnogu zagubi zemodelecot. A isto taka i rabotnikot, penzionerot, tia sa mnogu oșteteni so toa što e pokačena cenata na proizvodstvoto. Blerësi thonë se çmimet janë të larta, andaj po blejnë vetëm gjëra elementare. Me të viron janë, si janë, si mund t'jenë çmimet, kur njerëzit kitë pa punë kanë met. Çmimet kanë i katastrofikë. Ma të nalta mon nuk existon. Ma shtrinë në Amerikë çmimet, ma shtrinë shtetet rendimore. Asi, në Gjermani. Ta mendoni se këto gjithë shja, se një kanë i shmimet? Jo, be kanë i pajduta që bashkunin me qeverin që i manipulojnë me shmimet, me dreqlejket. Me që në shtrinta, katastrofale. Për këtë rogë që i ka, katastrofale, e në penzija që marën, shmimet që në astronome. Mashtë një që në Gjermani. A mendoni se shqitë si kanë hipa, po hipin prejnë dhe prodhimi? E ka hip prodhimi. Ato që ka i shesën, ato farmat ka një shmimet. Mund t'i përbaloj njëzit të shmim? Jo, s'ka gjatët për përbalojt këtë shmim. 1 kg grosh në treg shidet për 300 denar, ndërsa shmimi i specave për ajvar shkon në 50 denar, i patates në 40 denar, gjalpi i shtëpisë është nga 600 deri në 800 denar për kilogram.